Ajo që ndodhi apo nuk ndodhi sot në seansën e parë në gjyqin për korrupsion dhe Sali Berishës nuk ka shumë rëndësi. Me shumë gjas, avokatët e tij dhe të dhëndrit do të përdoren çdo teknikalitet ligjor dhe procedural për të shtyr procesin dhe të përrazgjatur atë me aq sa të mundin. Por tashmë janë dy elementë që kanë ndryshuar në mënyrë të pakthyeshme. E para, Sali Berisha nuk mund të mbrohet më politikisht, por vetëm proceduralisht, si çdo i pandehur i zakonshëm. E dyta, në fund fare, do të ketë një vendim gjyqësor penal ndaj tij. Mos ta paragjykojmë, ai mund gjendet edhe i pafajshëm. Por për këtë i duhet presë si çdo njeri tjetër i zakonshëm vendimin e një gjykatësi. Pra epoka e mosgjykimit të veprave penale të mundshme të politikanëve përfundimisht mori fund sot. Por mbetet pyetja, a do të përfundojë edhe epoka e pandishkueshmërisë? Dilemat mbeten. Nga emri i gjykatësit, një afër me një familje të afërt me Partinë Demokratike, ai sa një pinjolle e saj ishte deputete 4 vjet, duke vazhduar padyshim te dilemat lidhur me punën e SPAK. A kanë mundur Dumani dhe Arben Krajës shkëputën emocionalisht nga hetimi i dosjes së shekullit dhe ta kopsisin atë për te dyshimit arsyeshëm se po hetoi njeriu më të rëndësishëm politik për mirë dhe për keq të vendit në 30 vite tranzicion? Ky gjyq është rëndësishëm për të kuptuar se ku ndahet miti nga e vërteta dhe këtu nuk e kam për mitin e forcës, sa i mit tashmë ka rënë. Por në këtë vend kemi nevojë për drejtësi reale. Nga një lloj tjetër e kemi provuar. Nuk na duhet. Nuk na duhet një drejtësi që nuk është reale dhe një drejtësi që është vetëm për hakmarrje. Por nëse Sali Berisha gjendet fajtor, çështja shkon përtej një kauze normale korrupsioni. Dosja fletësi Sali Berisha, sipas prokurorëve, ka emëruar njerëz të caktuar në vende kyç në administratë dhe poste drejtuese, se si u ndryshkruan ligje e u ndryshuan protokolle, se si u drejtuan institucione të favorizonin pasurimin e vajzës dhe të familjes tij, dhe në fund fare se si korrupsioni prodhoi edhe një vendim qeverie. Dhe këtu është dhe thelbi. Një gjetje fajësie penale ndaj Berishës për këtë vendim qeverie do të përbënte rastin e parë se si një gjykatë do të shpallte një VKM të palishme, së bashku me pasojat e saj financiare, duke i lënë shtetit jo thjesht një faturë të kripur në një procesi që kthej totalisht mbrapsht, por duke hapur dhe një precedent fort, duke bërë që çdo vendim që i qeverisë, pra çdo VKM të jetë i atakueshëm në një gjykatë, duke shtruar sigurisht në një pyetje që ndoshta nuk është qendrore, por mbetet e rëndësishme. A thyet kështu ndarja dhe pavarësia e pushteteve? A mundet një gjykatë të ndërhyjë deri në këtë pikë, deri në punët e qeverisë? A mund të hapë precedenti penal Berisha një debat që mund të përfundojë edhe në dosjet e gjykatës kushtetuese? Për këtë do të flasim sonte. Sigla. Mbrëma dhe mirë se vini në Real Story. Me mua sonte në program janë Bërsida Gjikoni, me mbrëma Bërsida, Arben Meqe, mbrëma Meqe, avokati Tajit Beshi, me mbrëma avokat, dhe Romeo Karaj, avokat por jo vetëm. Me mbrëma Romeo, faleminderit që je me mua sonte. Sigurisht, nisja e procesit Romeo, po e nisëm me ty të ndaj Sali Berishës, mbetet një moment historik nga pikpamja edhe historisë juridike të thoja. Dhe ndëshkueshmërisë. Dhe ndëshkueshmërisë. Ose më saktë, jo ndëshkueshmëri, po themi hetimit. Pra që politika këtë tutje nuk mund të bëjë më vepra të dyshuara penale pa patur frikën që do gjykohet, siç ka ndodhur deri më sot. Deri më sot ne e dimë që asnjë politikan qendror, nëse nuk llogarisim atë ish ministrin e punëve sociale, si e ka pas i qeverisë Berisha, Spiro Ksera, që i kemi harruar dhe emrin, jo për shkak të emrit, por për shkak se s'ka pas, nuk ka qenë një vepër e madhe penale, nuk është përdorimin e tyre ka qenë për disa postera për fushat, dhe ndërkohë shumë vepra të mëdha të dyshuara penale që ne kemi parë me sytë tona, rruga Durrës Kukës, se kemi edhe Meçën këtu, duke vazhduar tek 21 janari dhe shumë gjëra të tjera kanë mbetur pa ndëshkuar. Nga sot e tutje, kjo histori mbaroi. Pra fillon një histori e re, si është aty e drejtësisë shqiptare. Mendoj që kjo është pjesa më e rëndësishme, domethënë. Sidomos pjesa publike për përcjell mesazhin që ka shpresë. Dhe shpresa vritet kur vritet ajo shpresa e madhe për drejtësi. Pra, një nga arsyet që të huaj kanë parë në largimin e shqiptarëve nuk është vetëm niveli ekonomik, por që këtu njerëzit nuk kanë pasur shpresë për të gjetur drejtësi. Dhe vallja gjithmonë është luajtur në fushën e padrejtësisë, domethënë pa u sfiduar nga drejtësia. Dhe pushteti është parë si biznesi, është si një abuzim i ligjshëm, domethënë është bërë i ligjshëm abuzimi. Pra paligjshmëria u kthye në ligj dhe
i gjithë pushteti, duke rrjedhur nga pushteti i madh, se korrupsioni frymëzohet dhe përkrahet dhe garantohet nga pushteti i madh, dhe nga kapja e sistemit drejtësisë, ka bërë që të jetë një farsë gjithë qeverisja. Dhe ky 30 ca vjeçar, që është i tranzicion pafund dhe i dështuar. Pra, mendoj që këtë tranzicion nga sot e tutje fillon countdown-i i tij, fillon numri mbrapsht. Tani kemi njëjtën kohë. Unë e kam gjykuar në parametra të tjerë që ky popull, dhe jo vetëm qeveria, duhet të angazhohet seriozisht, ta marrë seriozisht dhe temë nesër e tutje ne të bëjmë mbase jo për ditë, por çdo sekond, çdo minutë, pjesën e garantimit të gjitha standardeve për 33 kapitujt. Pra Shqipëria ka i shans, dhe ata nuk shohin një shans formal që ky vend të shkojë familjen europiane, se nuk ka vend perfekt, siç mendojmë ne, por nuk duan një plotësim formal, një plotësim sa për të thënë që ne i shkruajmë dhe i bëm këto, i zbatuam ato 100.000 faqe ligje që janë aty me direktivat bëhese rregullore. Pa ata duan në mënyrë serioze vullnetin e këtij populli që do të jetojë si europian me këto ligje, me një kushtetutë të tillë, bile edhe të delegojë disa sovranitete që delegohen në Europë nesër, por që ne jemi të hapur për një shtet të së drejtës ku ndahen pushtetet. Dhe këtu kemi njëkohësisht ndërtimin e drejtësisë. Pra është një hap që drejtësia po guxon, edhe ne si opinion po bëjmë në thojza të presionit që drejtësia të bëhet, dhe të ketë edhe për Berishën, dhe pse është një person i stigmatizuar dhe nga fuqitë e mëdha, si një person i pandrejshëm që ka kapur peng sistemin, institucionet dhe ka bërë korrupsion madhore etj. Dhe është rrezik dhe për sigurinë kombëtare amerikane, jo më për shqiptarë që ka marrë lumi, me të duke pasur akoma në përkëmbë, por të jetë një mësim për të nesërme. Pra, ndoshkushmëria është garanti, në këto raste është garanti më i mirë që një qeverisje e nesërme nuk do të pasojë atë, jo në termat politik, në retorikën politike, por në produkt. Dhe për këtë arsye mendoj që kemi një investigim të gjatë, për mua është më i gjatë se sa duhet, në base ka pas komplekse vetë sistemi drejtësisë për të marrë me të. Kemi me prova të sakta dokumentare, pra kemi VKM-ra, procedurale mbledhësh e tjerë, që bëjnë lidhje shkak pasojë, që provojnë konfliktin e interesit, dhe të tilla kemi pasur gjyqje edhe të figura të larta në Poloni, Rumani dhe Çeki. Kemi dhe precedent tjerë nga Europa, siç ka për shpërdorim të tyre Gruevski në Maqedoni, kemi dhe për vende tjera prapë në Rumani apo Kroaci. Mendoj që duhet jemi kujdesshëm dhe ky proces do të jetë publik dhe i hapur, që ne të shohim lishmërinë, edhe integritetin e procesit dhe gjithashtu të vihet drejtësia. Para aq sa ka bërshkele për ato të vihet para drejtësisë. Kam me pyetje pjesën e vendimeve kolegjiale. Do flasim për këtë, sepse do dalojmë pak te kjo pjesa pra lidhur me vendimin e qeverisë. Atë kur diskutojmë taktikat e dy palëve për ballje. Do flasim për taktikat. Meçe, dilema e dytë është, kjo nuk është një proces i zakonshëm. Pavarësisht se Berisha do mbrohet si çdo person i zakonshëm, pavarësisht se avokatët e tij do përdorin taktikat e zakonshme për ta zgjatur procesin, për të kapur pas detajeve, se në fund fare ata detyrë janë avokat mbrojtës. Puna është tek pala akuzuese, që në këtë rast është SPAK-u. Mendoni që dy prokurorët që e drejtojnë, që janë dy drejtuesit e SPAK-ut gjatë këtyre viteve, pra Kraja dhe Dumani, kanë arritur do të ngrihen emocionalisht mbi, sigurisht rasti Berisha është rast emocional, qop pozitiv, qop negativ. Për të vënë drejtësinë në vend, sepse me të vërtetën ne gjithë jemi këtu, që jemi në tavolinë, jemi mbështetës drejtësisë së re. Po unë personalisht, po besoj edhe ju, besoj jeni dakord me mua që ne nuk duam drejtësi për hakmarrjen, ne duam drejtësi për drejtësi. Hakmarrja ndaj një politikani tregohet ditën e zgjedhjeve, kurse drejtësia duhet të jetë e drejtë me të. Dhe me kauzë. Dhe të marrim me radhë, flasim për çështjen Partizani, e cila në vetë përfshin një procedurë hetimi, një procedurë shpallje veprës penale dhe kemi procedurën tashmë ku çështja ka kaluar në gjykim. Pra kemi fazën e hetimit nga prokuroria, kemi fazën e dokumentimit përfundimtar dhe regjistrinë e veprës penale dhe shpalljen e personave të pandehur dhe tashmë jemi në gjykim.
Natyrisht të treja këto duhen marrë të gjitha së bashku, sepse fenomeni nuk është gjykimi tashëm. Pjesë e gjykimit është pjesa fundore që ka konsumuar filozofinë e këtij procesi. Dhe në filozofi, çfarë kemi? Kemi elementin e parë, u thye koncepti i pandishkueshmërisë. Fakti që Berisha është marrë i pandehur nga kjo trup e skapistëve, 2 prokurorët, do thotë që nuk mund të vëmë më në diskutim vendoshmërinë e tyre, sepse ke parasysh që kemi të bëjmë me një Berish, i cili ka përzimet e tij më të mëdha dhe defektet e tij dhe problemet e tij më të mëdha ka patur pikërisht cënimin e figurës së tij, të mitit të tij. Dhe që në momentin kur ai është pallur i pandehur, miti i Berishës tashmë quhet i thyer. Koncepti i pandishkueshmërisë në nivel sipëror quhet i thyer. Mesazhi i dytë është i lidhur edhe me një analizë të thellë të dosjes që është paraqitur në gjykatë, që është Akpadia. Në Akpadi është dokumentuar korrupsioni. Korrupsioni nuk është korrupsioni i Berishës i dokumentuar. Momenti i parë, zëmbra e korrupsionit, zëmbra e dosjes nuk është Berisha. Zëmbra e dosjes është një kapërcim ku dikush që është dhëndri Berishës brenda ditës bëhet pronar i 5 milion eurove. Dhe në një periudhë nga 2011 deri në 2018 ka përvetësuar lek nga HOM dhe të ardhura nga HOM SHPK. HOM-i është një strukturë e cila është strukturë komerciale, ndërtuese, për të realizuar investimet në tokat e Partizanit. Si rregull është prodhuar në 2014 është regjistruar dhe të gjithë dokumentat i japin që regjistrimi është bërë nga një person tjetër. Në 2018 zbardhet një kontratë shitje aksionesh ku Jamar Maltezi së bashku me Gjim Begen bën absolutisht pronar gati të 45%, se janë 35 plus e tjera, ku 35% është Jamar Brej. Pikërisht kjo ka ngritur dyshimet si u bë ky pronar. Dhe në këtë moment prokuria ka hetuar këtë element që është korrupsion dhe i ka rezultuar që dokumenti që është paraqitur për shitjen e aksioneve është falsifikuar. Sepse mban datën e 2014-s, në fakt është i falsifikuar sepse origjina e vet ky dokument të dokumentuar në akt në zyrën notariale që ka bërë falsifikimin, që është Pustina, rezulton që është premtuar, është formuluar dhe premtuar në 2018. Çka do të thotë? 2014-2018 kemi të bëjmë me një korrupsioni të pastër që është falsifikim i një grupi të strukturuar. Po e thoni është jemi kushtet e një grupi strukturuar kriminal? Absolutisht, kjo e ka cilësuar dhe tani këtë pikërisht ky element ka ngjallur dyshimet e prokurorisë dhe është pyetur palë dhe thënë si u bëret i aksioner dhe personi që është themeluesi zyrtar i Home Planit deklaron që Jamar Maltezi është bërë aksioner me 35% së bashku me Gjim Begen me pjesën të rreth 20% një gjë e tillë, fal kontributit për sigurimin e tokës. Këtu fillon tani debati, po si e siguroi tokën ky? Sepse kjo është qytetar i lirë, i cili kishte vetëm 135 m2 tokë si ish pronar, po përsërimi 135% nuk mund të bëhesh pronar dhe aksioner i një sipërmarrje që është 20 milion dhe ti fitove 5 milion. Dhe këtu panë gjithë mekanizmi që ishte përdorur nga Jamar Blatiu nëpërmjet Sali Berishës. Në dosje ka dhe një element tjetër që shumë rëndësishëm, që nga 2014 deri 2023 Sali Berisha dhe familja Berisha është financuar mbi 300 milion nga Home Plani, që e lidh drejt për drejt tani Berishën me një korruptiv. Dhe në këtë kuadër pse i thash gjitha këto? I thash gjitha këto për të kuptuar që Spaku ka rritur të zbuloj korrupsionin. Korrupsioni tashmë i zbuluar në kuptimin e falsifikimit dhe kuptimin e përvesimit të vlera materiale. Por bashkëpunëtorët në këtë korrupsion fillojnë tani dhe zbërthejnë dhe vinë deri tek Berisha. Mesazhi i tretë që jepet që është shumë i rëndësishëm, goditet miti i vendimeve kolegjiale.
Sepse deri më sot, shmanget kryesore që janë bërë ndaj aferave të identifikuara nga sistemi i drejtësisë është që mburoja e pushtetarëve të lartë politik është vendim kolegjal. Dhe thot, vendim kolegjal nuk ka përgjegjësi. Por përsëri në legjislacionin ton ka vendimet kolegjale që prodhojnë korrupsion janë penalizueshme. Dhe rasti që po diskutojmë ne, goditi mitin, kapi korrupsionin dhe goditi mbi të gjitha ajo që është thelbi i luftës në nivelet të larta të organeve tona të drejtësisë në mënyrë posaçme të SPAK-ut, meqense ky është objektiviti që ka të bëjë tashmë me goditjen e mitit të prodhuar që me vendimarrje kolektive ti mund të prodhosh çfarë do lloj korrupsioni sepse je mbrojtur. Jo. Në qoftë se kapet korrupsioni, dhe korrupsioni është produkt i një vendimi kolektiv, atëherë dhe kjo është në rastin kur për shembull në rastin e prezumuarit Berishës që ka përfituar familjarët e tij, apo dhe mund të përfiton dhe dikush tjetër. Pra në çdo rast bie miti apo bie atëherë që në momentin e parë, kur një vendimarrje kolektive prodhon korrupsion, që ka ky moment të gjithë autorët. Pra s'ka lidhje nuk ka lidhje, s'ka të bëjë. Berisha, atëherë unë e kapa fenomen këtë, nuk e kapa individualisht. Se duhet ta kuptoj në dosje, në këtë çështje është rëndje miti, por fakti që çdo VKM që prodhon korrupsion, pavarësisht që përfiton një afërm apo që prodhon. Çdo që prodhon sepse tashmë jo gjithmonë linjat korruptive lidhen në korridore familjare. Eksperienca deri tanishme dhe në mënyrë posaçme Romeo ka eksperiencë shumë të qartë në këtë rast sepse ka, por edhe avokati që kanë goditur linja korruptive, na shohin që ai që përfiton nga vendimarrje të kësaj natyre nuk është drejt për drejt familjari, por është një prestanome. Prestanome që nuk i dihet ku ka emrin, por që praktikisht ai nuk është gjë tjetër veçse personi që administron parat e këtij që ka për vendimarrjen. Dhe në këtë kuadër çdo vendimarrje kolektive tashmë nëpërmjet precedentit prodhuar me dosjen Berisha quhet e azaruar në kuptimin procedurial. Pra e thoni që çdo nëse pra po marrim rastin se ka shumë është rasti do ta prezumojmë pa fajshëm derisa ketë vendim. Po dy janë vranë, o do jetë me faj, o do jetë pa faj. Po e thoni, nëse qillet fajtor, Berisha, ta dallojmë. Apo s'ka rëndësi. Ta dallojmë. Nëse qillet fajtor hapet ky person. Organi i akuzës është prokuroria. Po. Organi i akuzës është prokuroria e ka shpallur të fajshëm. Po është palë prokuroria, themi këtë. Po pra po është ai është mbrojtës i shtetit dhe ishte mbrojti është ai organi i akuzës themi. Në këtë rast organi i akuzës është ai i cili ka hapur kutinë e Pandorës. Dhe ne tani mund të flasim me kompetent të plotë mbi organin e akuzës, sepse organi i akuzës e theu mitin. Dhe miti i një vendimarrje kolektive u godit tashmë nga organi i akuzës dhe vendimarrja kolektive e cila solli korrupsion dhe shpalla korruptiv. Shpërdorim detyre, pastaj futen në midmarrje, në midhënie se i ka të gjitha, i ka akuzat brenda vetë. Dhe aq më tepër, gjithë veprimi nuk e di sa SPAK-u tashmë ka cilësuar, po kam përshtypjen që ka cilësuar që jemi në kuadrin e një grupi tashmë, nuk jemi në kuadrin e një individi që ka bërë korrupsion. Sepse janë implikuar ish-pronar tokash, po nuk është marrë. Nuk më duket se nuk e kanë marrë. Po nuk është marrë, nuk është marrë i pandehur ai edhe të tjerët në kuadrin e grupit të strukturuar kriminal, se po të ishin, ajo është akuzë tjetër. Është neni 333. Nuk ka arritur këtu pra. Edhe kryerja e këtij krimi në kuadrin e grupit strukturuar kriminal, përsëri është vepër tjetër ajo. Bashkëpunim është vetë. Neni 334. Këta janë vetëm bashkëpunim të bashkëpunim. Edhe në bashkëpunimin e kanë nxjerrë grupit kriminal çik më i rënd sepse ka të bëjë me strukturë. Po ka të bëjë me strukturë. Shohim se gjykata dhe mund ta dhe gjykata. Por thash meqense u bët pyetjen, për mua në analizën që ne bëjmë pikërisht ky konkluzion që nxorrim quhet e zauruar. Gjykata do marrë vendimarrjen e vet pastaj. Po, Prisita, është e zauruar toni roli i prokurorisë pra le të themi ka krye funksionin e saj. Ne mund ta si institucion, por do thoja edhe se ka patur dilema, për shembull, për zotin Kraja gjithë kishin skeptik, ka punuar në kohën e Berishës, kohën e Medhës. Po unë do thoja që duke u nisur nga Kraja, jo nga Dumani, që prokuroria realisht ka lënë një gjurmë të jashtëzakonshme në historikun juridik shqiptar. Më fal, meqense ka Bekrajën. Më fal, meqense ka Bekrajën. Po lexove dosjen, do të shohësh që dosja është përgatitur nga Kraja. Nga Kraja. Është dosja më kompletuar që unë kam parë deri më sot. Prandaj po thoj, dhe ki parasysh, ka ekspert urban, ka ekspert legislacionit, ka ekspert ekonomist brenda dhe çuditërisht
kur e lexon dosjen, ti kupton që ka një frym absolutisht të konsoliduar dhe profesionale të ekspertizës. Pastaj është pjesë e analizës që bën prokuroria. Por unë është vetëm dosje që unë ka parë kaq kompletuar. Kështu që merita në këtë rast në gjykimin tim, duke patur parasysh kush e ka prodhuar këtë dosjen, është e krajës. Orët e punës. Ne po e trajtojmë në ligjore, po merremi me provat dhe me të gjithë pjesëmarrjen e Berishës në këtë vepër penale që ka ndodhur. Por deri tani besoj se gjithë jemi në mendje që Berisha këtë çështje po e trajton vetëm politikisht. Ai absolutisht nuk po merret me thelbin e dosjes dhe me përgjegjësitë e tij. Kjo u kuptua që në seancën përgatitore, në të cilën ai nuk kërkoi gjykim të shkurtuar. Sepse po të kërkoj gjykim të shkurtuar, automatikisht ti pranon një pjesë të pajisjes. Përsa kohë ai nuk kërkoi, sepse vetëm seanca ajo është ku ti kërkon gjykim të shkurtuar, tregon që Berisha do e trajtoj politikisht këtë çështje nga fillimi në fund, siç ka bërë gjithmonë. Sa ka pasur. A e trajton dot në këtë kushte? Patjetër që do e trajtoj. Unë jam e bindur që do shikojmë një telenovel të gjatë me zvarritje, me akuza, me protesta përpara SPAK-ut. Këtë gjë që ka bërë, që bën normalisht. Kam përshtypjen që kur futesh te ajo salla, protesta s'ka shumë vlerë. Berisha nuk ka më shkrupuj, nuk ka asgjë çfarë të humbas. Ai çdo gjë aty, më fal se po them në gjuhë popullore, ka plasur cipa. I ka plasur cipa dhe me zgjedhjet, doli blof me rihapin e kutive, edhe me provat, sepse dosja tani e SPAK-ut është në sy të gjithëve, kjo dosja e famshme e klubit Partizani. Mos harrim që zonja Millonaj është me leje lindje, nuk është pjesë në gjykim, nuk arrin dot të jetë fizikisht, pavarësisht se zoti Berisha e ka quajtur edhe bandite. Zoti Kraja vërtet ka bërë një punë të kujdesshme, për më tepër që është një dosje që Berisha, që në kryetëres ka thënë do çojmë në Bruksel, dhe Berisha dhe ëndri i tij. Prandaj SPAK-u është shtatfish më i kujdesshëm që të ketë të kopësitur çdo detaj. Është për të ardhur keq që Berisha duhet të mbajë përgjegjësi për një çështje të tillë, por është ajo që tha zoti Meçi çfarë që Ramiti që është njëri pa korruptuar, mund të jetë kriminal, por s'është i korruptuar. Kjo është çështje tjetër, pastaj flasim që është i kompletuar si mëkatar, i ka të gjitha drejtësi e një mëkatari. Avokat. Jo, në fakt kjo dosje në kompleksitetin e saj e ka kaluar klasën. Çka do të thotë që puna e SPAK ka kaluar në disa filtra. Filtri parë ishte masa e sigurimit. Dhënia e masës sigurimit do të thotë që dyshimi ka qenë i arsyeshëm për kryerjen e veprës penale. Dhe që thuash dyshimi i arsyeshëm presupozon që provat të jenë të tilla që bëjnë dyshimin tepër të arsyeshëm që ky njeri e ka kryer këtë vepër penale, pra po marrim ne një masë, domethënë sigurimi ndaj tij. Edhe fakti që në të gjitha shkallët e gjykimit deri në gjykatën e lartë, SPAK-u doli i fituar në masën e sigurimit që dha, do të thotë që i kishte, domethënë, ato prova për të marrë masën e sigurimit dhe që nuk është pak e rëndësishme, është zakonisht e rëndësishme të marrësh masë sigurimi ndaj dikush, të heqësh lirin edhe ta çosh në arrest shtëpie, siç e qua. Liria besoj është Nikolaj, sepse mendoj që nuk e fakti që kundërshtoi vendimin e gjykatës. Nuk ta japim vetëm për këtë. Po mos jenë provat, po mos jetë dyshimi i arsyeshëm i bazuar në prova, ti mund të bësh kundërshtime sa duash, nuk merr njëri për kundërshtimet që bën. Duhet të jetë e bazuar ajo një radh parë, çfarë vepre penale ke kryer. E dyta, dhe që është shumë e rëndësishme, është fakti që ju komunikua akuza u muar i pandehur dhe çështja shkoi te gjyqtari i seancës paraprake. Gjyqtari i seancës paraprake kur merr dosjen, ai nëse e shikon që puna e organit akuzës është skarco, edhe kjo çështje nuk duhet dërguar në gjyq. Pse? Sepse kjo shkon drejt pafajësisë, ata o e japin vetë, e pushojnë çështjen, ose i thon prokurorisë plotësoj hetimet, se nuk e mirë. Kurse fakti që ata e kaluan në gjyq, do të thotë që kjo kaloi pra edhe e kaloi klasën mirë edhe për këtë fazë dhe tani çështja ka shkuar në gjyq. Ka shkuar në gjyq me akte që janë të gjitha të përdorshme dhe nuk doli asnjë akt i papërdorshëm, me akte që janë të vlefshme të gjitha dhe s'ka asnjë gjë të pavlefshme dhe në këtë drejtim
ne me të vërtet temi prezumimi pafajësisë, kjo shkon deri në fund, prezumimi pafajësisë, po prezumimi pafajësisë, do më thënë, është në aspektin kur ke dilema, kur eshe dyshim një gjë, provat janë, do më thënë, i ke të zbeta e tjera, edhe i thua, ky person prezumohet i pafajshëm deri sa të vendosi. Toni, dosja e SPAK-ut ka kontrastin e dur. Ka kontrastin e dur për fajsi, do më thënë, edhe këto shkallë që kanë kaluar janë të tilla. Tani, përsa i përket problemit gjykimit të shkurtuar, që pse se pranoi Berisha, ajo është një faj rend i tij faktikisht, që se pranoi gjykimin e shkurtuar. Po pse po ta kishte pranuar, nuk duke sikur e pranon pak përgjithësi. Jo, absolutisht. Nëse jo fajin, pranon përgjithësi. Jo, absolutisht jo. Avokatët do ta sqaronin atë edhe do t'i thoshin, gjykimi i shkurtuar nuk do të thotë pranimi fajësisë apo pafajësisë. Isha shef dhe perceptim. Edhe njerë. Nuk është... Edhe njerë. Jo, është tjetër gjë. Ai të gjitha provat, çfarë kishte dhe çfarë s'kish, i paraqiti. Ai edhe kur ju komunikua akuza dhe ju tha, lexojeni me vëmendje dosjen, edhe keni drejtën e memorjes, brenda 30 ditëve, edhe të provave që duhet paraqesni, atëre i paraqiti gjithçka kish. Atëre në një situatë tillë kur ti paraqet gjithçka ja jep gjitha dhe s'ke çat japësh tjetër në gjykim, atëre unë në situatë të tillë them gjykimi i shkurtuar. Po pra, ju thoni si një avokat normal, me një klient normal, po nuk po plasim as për avokat normal, as normal. Por aman, në konceptit ta kuptojnë edhe qytetarët e këtij vendi, se na njerë e marrin, po kërkove gjykimin e shkurtuar, sigur e pranon fajësinë. Si perceptim ky? Absolutisht jo, edhe kjo është e gabuar, është jashtëzakonisht e rënd bilem, kur shqiptarët duhet jenë të bindur. Gjykimi i shkurtuar do të thotë, në gjendjen që janë aktet, çka ka kjo dosje këtu brenda, unë e zgjith çështjen. Si e zgjith? Me pafajësi, unë e marr pafajësinë. Ekonomi gjyqësore. I kam të gjitha provat të brenda. Edhe njerë, i kam të gjitha provat të brenda dhe unë marr pafajësinë. Prandaja me gjykim të shkurtuar. Nuk dua të sorollaten të vinë dëshmitarët në e para, tjera me radhë, e të vazhdoj procesi 2 vjet. Jo. Pra, gjykimi i shkurtuar, ligji themur kështu e ka, edhe ne kështu ecim faktikisht në praktik. Gjykimi i shkurtuar këtë koncept ka. Pra, me çka ka dosja prenda, zgjidhet çështja. E zgjidhur çështjen. Pra, nuk ka dilema që do merrem, duhet të marrë një provë tjetër dhe përrjedhoj, nuk ka kuptim gjykimi i shkurtuar, sepse gjykimi i shkurtuar thotë në gjendjen që janë aktet, zgjidhet ajo ky problem, zgjidhet. Atëherë vazhdojmë me gjykimin e shkurtuar. Nuk do të zgjidhet problemin doktorit për kohën. Doktorit kërkon kohë apo jo Romeo? Tani problemi... Ja do të flasim për anën për pjesën e dytë. Do kërkon kohë doktor. Unë mendoj që këto që përmendi Dajeti ka rëndësinë nëse do e shohim me syrin tonë. Unë konstatoj që në thelbin e mbrojtjes së Berishës është zgjatja e procesit pafund. Dhe për këtë arsye s'mund ta pranonin gjykimin e shkurtuar. Pra ata nuk duan të jepet sa më shpejt një vendim, e thonë tani ne jemi në këtë pozicion me ligjin, me moralin, me politikën edhe me opinionin. Po duhet ta zgjasin dhe ta luajnë topin në fushën politike. Pra ta delegitimojnë edhe akuzën edhe gjykatën për pasur një gjykim drejt. Tani i gjithë pa hyrë në teknikalitet për të lodhur njerëzit. I gjithë gjykimi që ata do ta mbrojnë në fushën politike, do të thonë që ne kemi bërë një akt administrativ që formalisht është i ligjshëm. Dhe kemi edhe nga gjykata tona, kemi një vendim gjykatës lartë, SPAK kundër Lefter Kokës. Thot në fund, si pasojë thotë, ligjshmëria formale e aktit nuk e përjashton pa ligjshmërinë e qëllimit, që e kthen aktin ekzekutiv në vepër penale. Pra, kemi pastaj edhe nga gjykata kushtetuese në vendimi 29 datë 25/2010 që thot aktet korruptive ose favorizuese që synojnë përfitime private nuk përbëjnë akt politik, se thot zotëria që po gjykohen politikisht. Por abuzim penal me funksionin dhe nuk gëzojnë imunitet substancial. Nëse hym te jurisprudenca e Strasburgut, thot nuk ka të drejt pa diskutueshme për imunitet ndaj ndjekjes kur veprimet janë të jashtëligjshme sipas drejtës ndërkombëtare ose penale kombëtare. Pra në të gjitha anët ta shohim ky diskurs që ne do përballemi nesër dhe unë shoh që do të shkojë gjatë
edhe do të shkoj lufta edhe dhe për prova, po sidomos në pjesën e legjitimimit akuzës, ne do të jemi në këtë diskurs nesër, në këtë retorik, që ata do të luajnë që kjo është luftë politike. Të bëjnë ndërhyrje të vogël. Jo këtë që thotë. Dakor, se do mbidhen shumë për Berishën me Zasha. Dhe është, për mua është sfida e ngritjes është shtetit një, dhe ky nuk është gjyq thjesht kundër një personi dhe një force politike. Ky është gjyq në tërësi të asaj se si është ndërtuar pushteti politik, çfarë mundësi e ka pas dhe si ka funksionuar. Çfarë do doja unë për një drejtësi, domethënë, perfekte. Zotëria mund të shkojmë në organizata kriminale e fare thjesht. Se fatkeqësisht qeveritë tona kanë funksionuar si organizata të pa diskutueshme kriminale. Dhe tonë që ky proces mund ta vërtetoj këtë. Por këtu ka vendime apo ka ligje që të gjithë ata që kanë marrë vendimin ose kanë votuar ligjin duhet shkojnë të gjithë në prokurori. Se i bie me ndoshta vendime qeveria mund nesër pas nesër, nëse ky proces përfundon kundër Berishës, mund të shkojnë në proces gjyqësor dhe këtu pastaj hapet kutia Pandorës. Tu ka bashkëpunime të qarta, ka zbatuar ura paligjë. Megjithatë më shem, ja, një sekond, të lutem avokat, se kam një person që pret në linjë, besoj që ka njerëz cilët nuk e di a e kemi apo jo zotrin cili unë tani do ta kërkoj, njerëz cilët kanë vite që e presin, kanë paguar kosto personale për çështjen e Partizanit dhe sot sigurisht duhet ndihen më mirë. Nuk e di a ndihet mirë Paro Laçi, më mbroma Paro. Faleminderit që jem program. Kënaqësi duke kem program. Atëherë procesi ndaj Berishës një gjë në cilën ju jeni përfshirë, patjetër personalisht keni paguar kosto personale, keni dhe besoj sot duhet ndjeni pak më mirë apo jo. A keni besim te drejtësia, zoti Laçi? Më shumë se dje. Mbroma, përshëndes gjithë personat studie, avokatin, juristët, gjithë pjesëmarrësit. Unë personalisht kam pas gjithmonë shpresë që drejtësia do vendoset për çështjen Partizani, sepse sot Sali Berisha nuk i det sot as Berishanë që janë hujuar mbas atit se mendojnë që procesin të kalojnë në mënyrë politikisht, as Salirat, as Flamurat, as Gazrat, as Shkëlzenat, nuk i dalin sot një më. Juristët që janë studie e komentuar shumë bukur juridikisht se si Sali Berisha është fajtor në atë çështje, por unë do të flas në emër të gjithë atyre personave që kanë vuajtur me vite të tëra të padrejtësi që Sali Berisha i bëri klubit Partizani, duke shkatruar. Unë për një gjë jam shumë i kënaqur që sot SBAK-u në drejtësia e re arrin deri në atë pikë sa e merr denuncimin në gjithë kujt dhe hapi çështje, gjykon kushdo qoftë Sali Berisha, qoftë edhe nesër dikush tjetër, kush tjetër i fajshëm në atë vend. Por do të keni parasysh një gjë, unë e kam kaluar mbi kurrizin tim, kam shkuar në prokurorinë e Tiranës, kam shkuar në prokurorinë e përgjithshme, kam bërë denuncim sepse atëherë neve na janë thyrë zyrat, ta bëjmë se një grup i mirë strukturuar kriminal. Më keq se një mafie vërtet, me një qitë policinë e shtetit Kurriz, e kemi pas të janë thyrë zyrat për gjithë natën, tifozat e Partizan ka një memori, kujtojnë ato, ku hapte shtypit të nesven, tifozat ushtuan dhe një zyrat, ushtuan dhe një ambientet, Paro Laçi këtë të ushtuan dhe ambientet. Ne nuk poshkim pushtim, ne shkoshkim të ambientet tona që ishim prej ditësh. Berisha kanë videokurën e ti gjitha përzitit të shumë tifozave të Partizanit, të shumë njerëzve të ikonave që s'janë më dhe shkatroj një sport të tërë, sport të një populli. Prokurori mu nuk më ka marrë denuncimin dhe më kanë thënë, dëgjoj Paro, e kam denuncu dhe s'pakët. Prokurori e kohë, ka thënë dëgjoj Paro, është i rrezik real për jetën, rrezikon jetën, sepse është vajza e Berishës, unë e dija këtë gjë, dhe të thotë një prokuror kur ti shkon në qështje të drejtë, janë thyrë ambientet, janë thyrë zyrat, janë vjedhë prona, se ato që këshim në brenda, këshim krevate, këshim hoteli, këshim ambientin e menzës, gjitha në janë vjedhër, i kanë shqyt, i kanë flak, i kanë do, dhe nuk është marrë asë një jetim, asë kush i ka thyrë, asë shenja kishtë, s'ka asë me bëjë jetim. Sot po bëjë një jetim, para folësit i falenderoj se i njohëm me vëmendje që është bëjë një ekspertizë një jetimi qartë dhe i deri në fund të jetimit, do mendoj që Berisha do marrë dënimin e dur me gjithë njerëzit e tjerë, por ta di Berisha shumë mirë, ta di dhe drejtësia, ta di dhe SBAK-u, politikisht nuk do ta lejnë ta shpëtojnë Berishën, sepse nuk e shpëtojnë që mos ta dënojnë,
e shpëtoj të atusin burg, pas për njështë të tjerë, sepse në një vend që nuk do ketë gjyqësi, një vend temi juridik, avokatet dirë shumë mirë, ka vetë gjyqësi. Nga persona, ose ka shumë persona, edhe i linë dhe drejta dhe shumë të shpalli, asë në gjykate, qoftë dhe potrore dhe nuk mund të shpalli kriminela. Sepse nëse në një vend nuk gjenë drejtësi, personit mas shumë vitesh që s'ka gjetë drejtësi, i linë dhe drejta të bëjë vetë gjyqësi. Sali Berisha ka vrarë, do t'y burgë për ato gjëra. Sali Berisha ka bërë shumë gjëra, që janë denoncuar shumë e shumë krimet të Sali Berishës. I linë dhe drejta familjes të ati Macedonasit që zhdukur, njërës si e vrarë. I linë dhe drejta shumë njërës që Berisha e ka vrarë, që të bëjt vetë gjyqësi nëse gjyqësia tani para vetëm në këtë që thoni ju, Zoti Laçi, në këtë gjyqësi penale, për çdo gjë që them Zoti Balla, në këtë gjë që thoni ju ka një kontradikt vogël. Sepse ne kërkuam që drejtësia e re të linte, sepse nuk kishim drejtësi në të shkuarën. Tani, kjo që thoni ju, vë një farë dyshimi në ato që ju thatë pak minuta më herët. Ju thatë që keni besim që drejtësia do shkojë deri në fund. Po në ana tjetër ju kërcënoni, thoni, nëse drejtësia nuk do shkojë deri në fund, ne do bëjmë vetë gjyqësi. Jo, kemi besim që drejtësia, por drejtësia po e futin burg e shpëton Sali Berishën. Të duhet kuptoj Berisha, nuk tani të bëjmë mbrojtje politike, bëjmë një mbrojtje juridike, pari sa më pak, kërkoj gjykim strukturuar, ose diretisima si që është shkoj shpet e shpet, mos të zjasni me procedura, se se Berisha të dënohë dhe do të avuja të që ka bërë. Dhe drejtësia e re, sot, vendoset dhe thenat të mitin që ishit të patur punësën, por i shpëton të njerë që i futën burg. Paro, do të bëjtë një pyetje të fundit. Sigurisht që ti e ke nisur këtë pasi ti e ke vujtën kurris, pra ti e ke vujtën kurris pa drejtësinë, kërcënimin, dhunën, i arrestuar, i futur në burg e tjerë, dhe sigurisht që kur ti shikon që personi cilin ti akuzon, sot është para drejtësi, sigurisht që ti ndihesh mirë. Por a je koshient që kjo çështje që ti ke hapur, është një çështje që në fakt është si një bombë e vërtet, që trondit themelet e gjithë strukturës shtetërore që ka ekzistuar nga 91 e këtej. 91 nuk ta prek, po mund ta prek në 2008 ku ka fillu për me bëjë të korrupsion kaq të madh, jo se s'kan bërë korrupsione tjera që mbase gjyqësia do t'i vërtetojë, do t'i çojë drejt asaj, po ky është për një korrupsion i hapur, sepse kanë ardhur me polici, na kanë fut të përbiruca, nuk mund të arrojnë tifozët e Partizanit të ndeshjen që jemi marrë në stadium, unë dhe kapiteni Partizanit, jemi futur në burg, dhe mi mbajt në një qeli, për çfarë që kemi bërë asnjë gjë. Kapiteni nga dhomët e të vezës do të më shkon stol të rezervave siç i takon tjerë dhe nuk e ka lënë. Na ka arrestu shefi komisariatit 2 që e çovi Sali Berisha, familjari vet ishte. E kam përmend emrin kur s'ka qenë arrestuar, sot nuk e di si ka probleme drejtësisë, s'u ja përmend emrin, po dhe po t'ja përmend Shkëlzen Berçani. Na ka shoqëruar komisariat. Unë si presidenti i Partizanit dhe ai si Përçan na shoqëronit për ta bërë presion. Siç e di tifozat shumë mirë në gjithë policia shtetit, ku do që shkoshim, kemi shkruar në gazetat dhe kemi denoncuar këto raste, s'është mbajt asnjë qendrim, kishim gjithë policinë në kurriz të tifozave. Duke ushtruar dhunë mbi tifozat, shkallët e stadiumit është ushtruar dhunë mbi tifozat e Partizanit, asnjë nuk flet, kemi folur në ato kohë shtypin e ditës. Pse ushtrohet dhunë? Ushtrohet dhunë apo safat që të bjetje ndjekja e tifozave dhe të vidheshin ato kuça. Dhe denoncimi duhet të shkojë më thellë për vetë faktin sepse ato prona janë vjedhur. Nuk kanë qenë prona, janë zhduk regjistri, janë zhduk fletat, janë tu në... E për këtë e kisha unë, a je koshent që ky është një mega proces i cili në fakt i trondit, nuk është thjesht proces me pasoja eventuale korrupsionit të disa personave, apo të dëmtimit disa personave tjerë, ndërtohet edhe ju dhe klubi Partizani. Po fakti që ky proces ju që është hapur, godet një strukturë kriminale dhe korruptive të shtetit shqiptar që ndoshta e ka përcen dhe Berishën, në? Mund të bëj i pyetje të shkurtër? Ka një pyetje Romeo Karaj për ju. Një pyetje nga Romeo për ju. Paro. Jo, ta mbaroj. Jo, i sekond që mund ta kesh aty. Jo, mund ta kesh aty, mund të ketë jetë një përgjigje. Po. Në pak minuta, mund të na thuash neve dhe publikut se ku konsistonte shkelja dhe padrejtësia, shkelja penale
e Berishës dhe grupit ti dhe patërësia ndaj teje. Në qatë çështje, në qatë momenti? Zoti Balla, nuk e dëgjoj, po ma përsërite si të dëgjoj pak në një. Atëherë Romeo thotë, Romeo ka bërë një pyetje që është shtesë. Ku konsiston shkelja ligjore sipas teje e Berishës dhe njerëzve të tij në rastin tuaj? Çfarë ndodhi me rastin tonë? Çfarë ndodhi me rastin tonë? Tek mua personalisht apo tek Partizani? Tek ju, tek pjesa ju. Personalisht, tek ju. Te pjesa ju, ke pjesa jote me klubin Partizani. Personalisht, unë jam futur në burg, jam çun në Itali me vu një burg, kam një avokat Gianluca Pamoli Castellanist, një avokat nga Roma. Lidhe me procedurën, me Partizani. Lidhe me procedurën e Partizanit. Të mëdhaja që të luftojnë dhe mi ka bërë dokumentacione që janë futur në burg, nipi i Sali Berishës Dritan Berisha, e kam në për letra. Dhe unë, me dënimin Sali Berishës, do kërkoj në shtetin italian revizion të procesit, sepse shton edhe në gradën e Sali Berishë ka luftuar me gjyqësor kundërshtarët e vetë. Unë në atë periudhë kam qenë një ndër kundërshtarët, nuk ka vra dot zoti Romeo, nuk ka vra dot për vetëm arsye. Unë jam një familje, nëse do vrasje Berisha, t'jeni të bindur ju dhe gjithë shqiptarët që ne do marrim hak dhe nuk shkojmë drejtësi me kërku, do marrim hak nëse unë nesër vdes ka Sali Berisha, e di Berisha ja ka thënë baba im që s'jeton mos e Spandaci, ja kam thënë unë kudo, ne marrim hak në 7 persona. Jemi një familje burge, jemi familje drejt, nuk i bim qaf kujt, por ku di punë aty nuk kërkojmë më drejtësi. Bëjmë vetë qysi. Por Sali Berisha më ka ndjek, më ka futur në burg për një vepër penale që se kam bërë, po kisha bërë burg se kam tentu me vra në Itan Cege mes Tiranës më urë Sali Berishës, ose Recep Mejdanin, do kisha bërë burgun, do kisha kërku pendes, do kisha kërku drejtësia të më të note sa më pak, do kisha shku diretisima si shtu d'Itali, dhe do kisha bujt dënimi që kam bërë. Sepse nga ka qu Sali Berisha me vra, si që ka dhe sot, aq pak njerës që nuk ka një fuqisi që ka pas të kur. Okej, Parot, falenderoj shumë, Paro Laçi. Një atyre korave, në të shtatës nga ka pasyt pishtë të Sali Berishës. Paro, se sa po hape i tem tjetër, inshallah nuk dëgjojmë prokurorët. Paro Laçi, faleminderit shumë që ishe me ne këtë peshë kënaqësi të kishin program. Shkojmë një herë publicitet dhe flasim pak për pasojat juridike të këtij procesi. U fol për përgjegjësinë kolegjale të një vendimi qeverie, por natyrisht ka dhe dilema të tjera, cilat mund nxjerrin përballë të shtetashojnë nga thjesht nga drejtësia penale në dyert dhe në përballje kushtetuese. Rikthehemi pas pak.